Përshëndetje dhe mirë se vini në tutorialin e 56 nga mësime në Shqip. Sot do të vazhdojmë një seri të re ku ne do të sqarojmë se çfarë janë constraining type parameters. Para se të vazhdojmë me këtë koncept, do vlerësoja shumë nëse ju do I bëni like kësaj video, share dhe subscribe channelit. Pa humbur kohë le të vazhdojmë. Programin e fjalë është programit I cilin e kemi përdorur dhe në tutorialin e shkuar. Nëse nuk keni parë tutorialin e shkuar, ju rekomandoj që të shikoni tutorialin e shkuar para se të vazhdoni me këtë. Pra kemi ndërtuar klasën Data Store dhe këtë e përdorim si një store ku ne ruajmë elementat të ndryshëm të tipit të, ku të e mund të jetë çfarë dushme. Dhe në fund printojmë këtë Data Store, pra përdorim metodën print për të printuar të gjithë elementat. Çfarë duam të bëjmë tani? Ne mendojmë që do kemi një kusht të caktuar I cili na thotë që data store duhet të përmbaj vetëm tipe të dhënash value type ose struktura me pak fjalë. Në qoftë se ne duam të ndryshojmë këtë sjellje, mjafton të shkojmë te klasa data store dhe pas implementimit të interfejsit iNumerable, ne mund të vendosim një kusht, I cili ndryshohet constraint type parameter, dhe vendosim where, pra do të thot ku, me pak fjal, tëja, pra tëja që është placeholder parameter këto, është struct, pra me pak fjal themi, data store ka një placeholder parameter, implementon interfejsin iNumerable, me të njëjtën placeholder parameter, e tillë që t-ja duhet të jetë strukturë. Pra where, ku, t-ja vendosim dy pika për të treguar se çfarë duhet të jetë t-ja dhe në fund vendosim struct. Dhe kjo klasë është në rregull, nuk ka asnjë problem. Mirë, po të shkojmë tashmë te klasa program, do shikoni që kemi këtë vinë kuqe, e cila thotë që ne nuk mund të përdorim klasën person në këtë vend sepse duhet të jetë value type. Dhe tashmë nëse ne krijojmë një data store dhe vendosim integer, për shembull integers, së bashku me new data store integers, po ta shikoni në rastin e parë nuk kemi asnjë problem sepse integer është një strukturë në vete, ndërsa në rastin e dytë ku ne përdorim klasën person do kemi një error, pra ne nuk na lejon ta bëjmë build këtë program duke qenë që kemi përdorur një klas në vend të strukturës. Pra mbajni mend, ju mund të përdorni këtë constraint type parameter në mënyrë që të përcaktoni që t-ja të jetë një strukturë. Le ta fshijmë për momentin këtë line-in këto dhe kthehemi dhe fshijmë struct. Lind pyetja, a mund të bëjmë të njëjtën gjë me klasat? Pra të themi që t-ja të jetë një klas. Po mund ta bëjmë këtë. Tashmë për të përcaktuar që t-ja duhet të jetë se s'bën një klas, thjesht vendosim klas në vend të struct. Nëse shkojmë tashmë te programi, ne nuk do kemi asnjë problem me përdorimin e klasës person, por tashmë nëse ne vendosim të përdorim integer, kryejmë një variabël të çfarë doshim, do shikoni që kemi errorin që thotë që dhëna duhet të jetë tipit reference type në mënyrë që të përdorim klasën data store. Në qoftë se t-ja është një klas, ne mund ta përmirësojmë këtë dhe të themi që t-ja duhet të ketë dhe një konstruktor pa parametra. Dhe si e bëjmë këtë, vendosim presje për të vendosur një kusht të dytë dhe themi new, hapim dhe mbyllim club. Pra me pak fjalë kemi thënë, t-ja duhet të jetë tipit klas, pra duhet të jetë reference type dhe t-ja duhet të ketë një konstruktor pa parametra, new, hap dhe mbyll club, pas një parametr përcakton që do ketë një konstruktor pa parametra. Lind pyetja, si na ndihmon ne kjo gjë ose ky kusht? Na ndihmon sepse për shembull nëse shkojmë tek klasa program, këtu kemi vendosur një null value dhe ne duam që të vendosim një kusht të tillë që nuk duam të lejojmë pra asnjë null value në data store. Dhe nëse shkojmë tek klasa këto, themi if element është të barabartë me null,
themi element është barabart me new t. Pra çfarë do të thotë kjo? Kjo kontrollon nëse elementi është null, atëherë elementin barazoje me new t, pra me pak fjalë, elementi duhet I barabart me një instancë të re të t-s. Dhe dhe thrasim konstruktorin pa parametra. Në që se ne e hesim këtë kushtin këto, do shikoni që kemi një rër, pra nuk mund ta inicializojmë këtë element. E kthejmë për sëri kushtin pra që të ketë një konstruktor pa parametra, dhe shkojmë të klasa program. Po ta vini re, kemi një error tashme këto, sepse këtu thotë, që tëja duhet jetë një reference type, duke qenë që ne kemi vendosur këtë kushtin këtu të klasa. Të njëjtën gjë, ne mund të vendosim dhe në metoda. Pra dhe në metod mund të themi where të duhet jetë një klas dhe duhet që të ketë një konstruktor pa parametra. Pra të njëjtën logik, si që mund të bëjmë në një klas, mund të bëjmë dhe në një metod. Në që se tashme ne ekzekutojmë programin, do shikoni që jemi në regull, por në fond na printohet name dhe këtu kemi bosh, pra sepse name-i nuk ka asë një vlerë. Në që se shkojmë të klasa person, mund të pysim dhe themi if string is null or empty name, pra në që se name-i është null ose empty, këthejmë return no name. So, themi no name given, pra asë një emër nuk është dhenë. Tashme, po të ekzekutojmë sërish programin, do shikonit që për vlerën e fundit që është null, ne na paraqitet pjesa no name given, pra nuk kemi dhenë asë një emër. Constraining I fundit që ne do shikojmë është një constraining I cili përcakton që një klasë caktuar duhet se zbën të implementoj ose të inheritoj nga një interface ose klasë caktuar. Për shembull, supozojmë që tëja duhet gjithmonë të inheritojnë nga klasa person. Dhe në këtë situatë ne mund të themi where të dy pika person. Pra në këtë situatë ne kemi përcaktuar që tëja duhet se zbën të inheritojnë nga klasa person. Dhe po ta shikoni, ne do kemi këtë errorin I cili thot inconsistent accessibility constraint type is less accessible than data store. Pra me pak fjalë duhet që edhe këtë klas ta bëjmë public, sepse e tillë është dhe klasa data store. Dhe tashmë nëse vim këtu errori iken. Në rastin më poshtë kemi përsëri errorin që klasa duhet të ketë një konstruktor pa parametra, kështu që ne po e shtojmë këta. Duhet të mbani mend që ky kusht duhet të jetë gjithmonë I fundit, pra konstruktori pa parametra duhet të jetë gjithmonë I fundit në listë, kur I ndajmë me presje. Nëse se shkojmë të klasa program dhe ekzekutojmë programin, do shikoni që përsëri kemi këtë errorin këto, pra duhet të vendosim të njëjtin kusht tek metoda në mënyrë që programi të ekzekutohet. Le të klikojmë start dhe do shikojmë të njëjtin rezultat. Mirë po, në qovë se themi data store dhe mund të vendosim një klas të qfarë doshme, le të kryojmë një klas këtu poshtë, thjesht si shambull, japim një emër të qfarë doshem, temp, po thëmë për momentin, dhe në qovë se ne tentojmë tashme ta përdorim këtë klas temp, ne nuk do jemi në gjendje, sepse do na dali errorit që klasa temp duhet se zbën të inheritoj nga klasa person. Të njëjtin kusht mund të përdorim dhe me interface, pra mund të përcaktojmë që një klasë caktuar duhet të implementoj një interface. Përveç kushtit që ne mund të vendosim mbi këtë placeholder parameter, ne mund të vendosim më shumë se sa një kusht, në qoftë se kemi placeholder parameters të ndryshëm. Për shembull, nëse ose shtojmë një tjetër v, mund ta zbresim këtë një rreshtë më poshtë dhe krijojmë një rreshtë tjetër dhe themi where v-ja për shembull duhet të jetë klas gjithashtu. Pra, kështu ne mund të vendosim kushte sa të duam. Dhe lajni I parë së rreshti I parë përcakton që t-ja të jetë e tipit person dhe të ketë një konstruktor pa parametra, rreshti I dytë përcakton që v-ja duhet të jetë e tipit klas.
Pra, kjo është të gjitha çfarë kemi përgatitur për këtë tutorial në lidhje me constraining type parameters. Bashkë mirëpafshim në tutorialin e radhës.